Donaldi nuk do puthi as për shafime më nga Beatrice. Çfar po ndodh me të? Veprimet e fundit të Donaldit kanë marrë vëmendjen edhe të publikut, që nga e marta, Donald Veshaj po mban distancë me Beatrix. Madje ajo po i afrohet për ta puthur ose për shafuar, Donaldi po i njëron totalisht. Kujtojmë se vëllai binjak Romeo hyri të martën dhe nuk dihet se çfarë kanë biseduar me Donaldin, i cili që nga i qast ka ndryshuar qëndrim ndaj Trixës. Do i shohim të premten se çfarë do të ndodhë dhe si do ta komentoj këtë Donaldi.